si të kam, si e, me shëndet, si e, familja si është, bau fort, to valigjet për fatë keq, kam fillu simbolizojnë largimin, apo jo? Po, edhe më ja, qa të vejmë? Njështë të vinë i blenë dhe largohen, apo jo? Keq të vinë? Ne do punojmë që të vinë t'i blenë për të shku e për të këthy prapë, jo t'ikin pa këthim. E të ndimojnë si biznes, se me siguri me pandemin kohët i keni pas shumë vështira, po dhe para pandemis. Bëjmë të gjithë bashkë. Faleminderit ty. Turqi. Si jeni, mirë jeni. Si kam, si e, a jemi, është, si ke qenë. Faleminderit edhe unë ju. Për bashkëta. Si shpeti. Fitore e jotja, e familje state, e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Faleminderit. Përshëndetje. Roma X. Sukcese. Para që është një kënaqësie e madhe që u kam në krah. Rininë e forumit dhe rininë shqiptare në këtë betejë. Kjo është një betejë që do ta përcaktojë rinia shqiptare, siç ka përcaktuar të gjitha ndryshimet e mëdha. Dhe kjo është betejë për ndryshim. Nuk është thjesht betejë për zëvendësim. Është betejë për ndryshim. Nga ky ndryshim do varet rruga europiane e Shqipërisë. Pra nga ky ndryshim do të varet qytetarët shqiptarë të kenë mundësi europiane për arsimim. Do të thotë universitetet në Shqipëri me cilësi europiane, do të thotë edhe programe shkëmbimi, ku më të mirë të kenë mundësi të shkojnë në universitetet europiane, të mësojnë aty, të kryejnë lidhje aty, të kryejnë mundësi për praktika pune. Pra është hapi parë i vërtet që hedhin dhe të bashkimit plot të familjen europiane. Ndaj e them dhe përsërisë, që misioni kryesor është në supët e rinisë, është në supët tuaj. Por nga ana tjetër edhe instrumenti kryesor i ndryshimit është rinia. Kur ju shoh ju, kur ju dëgjoj ju, sa herë që rri me ju, edhe ku kemi takime të tilla, edhe ku bëj biseda individuale. Ndjenja e parë që kam dhe mendimi i parë që më përshkon, trurin, është që nuk keni asnjë fije ndryshimi nga rinia europiane. Ne kemë mbush zemrën me gzim. Qoftë në mentalitet, në formim,
në aksesin që keni në informacion, në dëshirën tuaj për të ecur përpara. Madje do të thoja te kjo e dyta dhe tek, si më thënë, këmbëngulja për të ecur përpara, jeni edhe më përpara rinisë europiane. Se jeta ju ka bërë të tillë, vështirësitë me të cilat jeni përballur ju dhe familjet tuaja ju kanë bërë të tillë. Dhe vetëm ajo që keni nevojë për të hedhur të hap përfundimtar për qenë si një europian, është një qeveri që mendon për ju dhe ju bën më të lehtë, më të mundur arsimimin cilësor dhe funksional. Ky është misioni kryesor i qeverisë do dalë pas zgjedhjeve të përgjithshme. Mesazhi kryesor që kam për ju dhe që dua ta shpërndani kudo është që asnjë njeri nuk do të mbetet me njëri. Asnjë njeri nuk do të shohë më largimin si shpresa e vetme. Se Shqipëria ka mundësi të jashtëzakonshme, t'ju akomodoj, t'ju bëj krenar, siç e bëni ju Shqipërinë krenar. Ju falenderoj nga zemra. Po 30 ditë betejë janë për Shqipërinë dhe për të ardhmen e saj. Kështu që nuk do të kursejmë asgjë. Siç nuk do të kursejmë asgjë për ju, për ëndrat tuaja edhe për planet tuaja për të ardhmen. Shumë faleminderit. Mirë u gjej. Mirë u gjej. Mirë u gjej. Mirë u gjej. Faleminderit lungoja. Mirë u gjej. Mirë u gjej. Mirë u gjej. Shkënaqësi e dy fisht. E para punës që takohemi, e dyta që rikthehem në lagjen time. Dhe për fat mirë një nga ambientet, për fat keq të pakta që kanë mbet autentike siç i më mend nga fëmijëria ime. E kam nisë lëvizjen të medreseja, ecëm gjatë rrugës Dibrës, takum kryesisht si përmarrë zdhegjet, bizneset e vogla, ato dyqanet që janë aty. Pritja ka qenë shumë e ngrohtë, në sytë e tyre duket qartë shpresa dhe gëzimi për ndryshimin që po vjen, por gjendja është shumë e vështirë. E vështirë për ta, dhe kuptohet, është e vështirë për ta sepse është e vështirë për njerëzit. Konsumi ka rënë, blerjet janë minimum, aftësia familjeve për të siguru bukën e gojës dhe ushqimet bazë, kur nuk ka qenë më e dobët. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore pse ndryshimi është urgjent. Sepse një vend me pasuri të jashtëzakonshme, një qytet me një pasuri dhe një bujari legjendare, nuk mund pranoj që për shkak të qeverisjes punët shkojnë me lista dhe me varfëri si kur më parë në 2021-in. Ka 8 vite që taksat vetëm rriten. Ka 8 vite që faturat vetëm rriten. Ka 8 vite që qytetari nuk dëgjohet. Në veçanti qytetari Tiranës nuk dëgjohet për asgjë. As ka qeverisja qendrore, as ka qeverisja vendore. Dhe kjo ka sjellë që kemi një grup njerëzish që i themi qeveri, po që në fakt kujdesem vetëm për veten e tyre dhe për xhepat e tyre. Një fjalë të qytetarit që po sjell fëmia nuk jep nëna me pijë. Ashtu është. Më shumë se përqajnë kalamet, përqajnë gjithë në ishim diçka që kemi vetë në dorë, shpresojmë bëhet më e mira. Ashtu është. Ju urojmë suksese. Faleminderit nga zemra. Juve dhe gjithë popullit shqiptar. Faleminderit shumë. Suksesi ynë do të jetë suksesi i gjithë Shqipërisë. Sa ajo do gjëja parë që do bëjmë është do ta kthejmë qeverisjen në funksion të njerëzve. Prandaj kjo betejë si asnjëherë tjetër vendos shumicën dërmuese të shqiptarëve përballë një pakice absolute. Ndaj gjëja më e rëndësishme është që shumica dërmuese të dalë e të votojë. Se ndryshimi vjen përmes votës. Qeveria që është thjellë me ne më keq se sa e Tiranë. Ne mori mirë që na shpronsoi 2-3 herë. Përveç kësaj, megjithëse përcaktoi vizën e verë, në asnjë moment nuk ju referu vizë verë. Edhe vlerësimi i pronave që bëri është rinia vizë verë, po si tokë fshatë. Ashtu është. Nuk kam keq. Njëherë për pronarët dhe me pronarët, ne kemi hartuar një plan që fillon me shfuqizimin e ligjit të shpronësimit të dytë. Sa ishte ligji i shpronësimit të dytë? Atë ke bëu gjon më të bukur, atë dësha me darkë ose se ka. Po, po, po. Atë ke bëu gjon më fenomen për Tiranën, për Tiranën. Asnjë gjë, është gjë e drejtë. Është gjë e drejtë dhe e vonuar. Falenderoj. Ju falenderoj nga zemra, u kënaqja që ju pash. Faleminderit shumë. Faleminderit nga zemra. Sukses. Faleminderit shumë. Fala bujt babë. Faleminderit, fale paç. Faleminderit. Faleminderit shumë.